Astrid Gjepali vrarë në vitin 2014, teksa kthehej në burgun e Peqirit ku vonte dënimin me 25 vjet burg. Një nga drejtësisit të merë i zonës së Shijagut deri në vitin 2001, kur është arrestuar nga autoritetet italiane. Ai së bashku me 3 persona të tjerë janë dënuar si autor të 5 vrasjeve të kryera brenda një dite në rrethinat e Shijagut në vitin 1997. Grupi i kryesuar nga Astrid Gjepali ka ekzekutuar dhe një punonjës policie, pasi më parë kishte vrarë 4 persona të tjerë për arsye fare banale. Motivi i vrasjes së punonjësit të policisë Nazmira Pishti, sipas akt akuzës së prokurorisë, ishte inati që Astrid Gjepali kishte me policën. Dosje penale ndaj grupit të Gjepali tregon se më datë 15 dhe 16 shtator, Astrid Gjepali dhe 3 bashkëpunëtorët e tij kanë ekzekutuar 5 persona pa asnjë motiv. Por historia e Gjepalit me drejtësinë nisën vitin 1993 në Zvicër, kur është ekzekutuar shtetasi Ylli Majaci. Ai është vrarë rreth orës 19:40 të datës 23 mars 1993 në zyrë të Zvicrës. Për këtë ngjarje autoritetet zviceriane kanë akuzuar shtetësin shqiptar Astrid Gjepali. Pas largimit nga Zvicra, Gjepali rikthehet në Shijak dhe gjatë tranzirëve të vitit 97, ai krijon grupin e tij. Gjepali dhe 3 bashkëpunëtorët e tij akuzohet se brenda 24 orëve kanë vrarë 5 persona përfshi dhe punonjësit e policisë. Viktimat e tyre kanë qenë shtetësit Luan Plaku, Kajma Kulloli, Bilal Neza, Gëzim Beqiri si dhe punonjësit policisë Nazmira Pishti. Prokurorët i kanë përshkruar veprimet e të pandehurve dhe veçanërisht ato të Astrid Gjepalit si vrasje me qëllim krijimin e terrorit në zonën përreth Durrësit. Kryera e vrasjes fillimisht në Durrës e më pas në fshatrat përreth. Në një kohë të shkurtër dhe pa arsye vërteton se Gjepali ka pasur si synim krijimin e terrorit në rrethin e Durrësit, kanë deklaruar prokurorët në procesin gjyqësor kur kërkuan dënimin me burgim të përjetshëm për shtetasin Astrid Gjepali. Dëshmitarët gjithashtu kanë përshkruar pandën e tij si gjakatar. Nuk do të vrasim, se boll kemi vrarë sot, citohet të këtë thënë dëshmitari i një prej vrasjeve duke riprolluar bisedën me Astrid Gjepali. Sipas akuzës, grupi Gjepalit vepronte në rrethimet e Durrësit dhe në zonën e Shijakut, ku kryesisht ndalonin personat që udhtonin në këtë zonë dhe u merrnin automjetet nën kërcënimin e armëve. Sipas akuzës së prokurorisë, me 16 qershor të 97-s, Astrid Gjepali dhe bashkëpunëtorët e tij kanë vrarë shtetasin Luan Plaku në Durrës. Dhe vetëm disa orë më vonë, ai ka qëlluar në kodën e rrushbullit dy persona të tjerë në një forë stradë duke i plagosur rënda ta. Luan Plaku po udhëtonte në një makinë së bashku me mikun e tij, shtetësin Altin Ç, kur rreth orës 16, Astrid Gjepali ka kërkuar makinën. Kur Luan Plaku nuk e dorëzoi mjetin, ai u qëllua për vdekje. Pasi kanë rrëmbyer disa makina, të akuzuarit kanë shkuar për t'u hedhur karburant. Dhe kur punonjësi i karburantit u ka kërkuar paratë, ai gjithashtu është qëlluar për vdekje me armë zjarri. Po në atë ditë, shtetësi Astrid Gjepali akuzohet të ka vrarë në një lokal në fshatin Flon në Durrës, shtetësin Bilbil Neziri, rreth orës 23 të datës 17 qershor, në vendin e quajtur 4 rrugët e Shijakut. Janë ekzekutuar shtetësit Kajma Kulloli dhe Gzim Beqiri. Seria e vrasjeve të asaj ditë është mbyllur me ekzekutimin e punonjës të policisë Nazmira Pishti në kodrën e rrushbullit. Pas këtyre ngjarjeve, shtetësi Astrid Gjepali është larguar jashtë vendit, ndërsa është arrestuar nga autoritetet italiane në shkurt të vitit 2001 dhe është ekstraduar në Shqipëri. Po në atë vit, ai dhe 3 bashkëpunëtorët e tij janë dënuar nga gjykata e Durrësit për akuzën e vrasjes kryer në bashkëpunim kundër 5 personave. Antarët e këtij grupi ishin Astrid Gjepali, dënuar me 25 vjet burg, Naim Qerimi, dënuar me 25 vjet burg, Mirushi Areci, dënuar me 20 vjet burg, Bashkim Haxhia, dënuar me 20 vjet burg. Gjepali u ekzekutua teksa po kthehej në burgun e Peqinit, pasi kishte kryer lejen e posaçme të marrme 9 janar. Në atentat u ekzekutua edhe kunati i Gjepalit, Halil Fiti. Ata u ekzekutuan në një atentat pranë rrugëzhinës. Viktima e dytë ka qenë kunati i Gjepalit, Halil Fiti, i njohur në Durrës, për të cilin në vitin 2009 policia italiane ngriti akuza për trafik droge. Hetimet për krimin e ndodhur në vendin e quajtur Bishti i Zhurit në Rrugëzhin. Sipas policisë, autorët e kanë studiuar mirë planin e vrasjes, duke pritur momentin kur Astrid Gjepali të kthehej në burg. Edhe pse ai akuzohet se së bashku me bandën e tij kanë bërë 5 vrasje brenda ditës, Gjepali nuk kishte vënë ndonjëherë në akuzë për vrasjen e Majacit në Zvicër.